Давайте, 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 per fatto di un po' tantime seriose sequariet e le tash un sicuratore del vei investine del vei mesaj most ket të lënduar sepse kjo do të ishte një konstante për momentin. Në klinikën e emergjente, gjithsej deri në këtë moment kanë kërkuar 73 lënduar, qytetarë të Republikës Kosovës. Të gjithë të lënduarve është ofruar ndihmë emergjente mjekësore nga shërbimet emergjente dhe asnjëri prej tyre nuk paraqet ndonjë rrezik jete. Materiali shprenzus, spaku për gjithë këtë gamën e lëndimeve që është paraqit. Lëndu në petit.